Të nderuar zoti kryeministër, të nderuar antar të kabinetit, e dashur Luiza, i dashur Taulant. Jam sot shumë i emocionuar, jo vetëm unë, po gjithë shqiptarët, për atë ndjenjë krenarie që ju na bët në ato pak minuta në mes mëniut, kur jo vetëm fituat, po treguat një performancë të jashtëzakonshme duke mundur kampionat e Europës dhe duke i lënë ato bindshëm në distancë nga finishi. Kjo punë nuk është bërë vetëm nga Luiza. Kjo punë është bërë nga trajneri talentuar që është Taulanti, që ka bashkuar shkencën, mjekësinë dhe janë bërë këto rezultate të jashtëzakonshme në atletik. Është pjesë dhe Ministria përgjegjëse për sportin dhe Bashkia e Tiranës, të cilët kanë bërë të mundur bashkë me Federatën Atletikës që t'i krijojnë mundësi dhe me Komitetin Olimpik kësaj sportiste të talentuar kushtet mira për të stërvitur në dardh, në pistën e Korçës, po dhe në Kenya. Dikush më thot që si ka mundësi, tha mirë, nuk ka pistë, po pse shkon në Kenya. Sepse Kenya ka kushtet jashtëzakonshme dhe ka një lartësi 3200-3300 metra, ku shkenca thuhet që në rast se ti stërvitesh në lartësi të tilla, trupi prodhon ruazat kuqe dhe ruazat bardha dhe quhet si doping artificial. Ky është Taulanti, që ka bërë të mundur që këtë sportiste t'i vinë mbi 10 herë kontroll në mes ditës dhe në mes natës, si në Oran, që e la vendin e dytë 50 metra mbrapa, po edhe në kampionatet të tjera europiane dhe Diamond Liga që ka bërë në Manchester, Luiza ka treguar një performancë të jashtëzakonshme. Unë sot jam krenar dhe për një gjë tjetër, sepse kryeministri ka vendosur një standard që kampion të tillë që nderojnë Shqipërinë duhet të priten gjithmonë në këtë mënyrë, me bandën frymore, me protokollin e shtetit, me pritje në aeroport, sepse sportistët janë ambasadorët më të mirë të Shqipërisë. Zoti kryeministër, kemi nisur një rrugë të përbashkët duke bërë ca ligjet mira në parlament. Dhe rezultati Luizës është falë edhe këtyre ligjeve që qeveria shqiptare dhe parlamentin shqiptar ka bërë. Dhe sportistët shqiptar nuk marrin më rrugën e emigrimit për të bërë për flamujt të tjerë, pasi Shqipëria është një nga 3 vendet në botë para që ka një ligjë të mirë për sportistët elitarë. Luiza është antare forcave të armatosura. Duhet ta falenderoj ministrin Beleshi për ndihmën që i ka dhënë Luizës, për kushtet që i ka krijuar dhe në ushtri që kjo të performoi dhe të përfaqësoi Shqipërinë siç e përfaqësoi me kaq dinjitet. Unë dua të shtoj dhe një gjë tjetër, zoti kryeministër. Ne nuk kërkojmë lëmosh. Ne duam qeverin partner. Nuk duam të bëjmë grevë. Nuk duam të dalim, sepse kanë dalë disa rrjete sociale këto ditë dhe kanë parë mediokritete të ndryshme duke sharë, dikush lavdëronte po një pjesë që s'kanë qenë kurrë në stadium, që s'din se ç'është sporti, që nuk din se çfarë ka bërë kjo qeveri dhe harruan stadiumi kombëtar Qemal Stafa, ku ekipi në kombëtar do t'i bënte ndeshjet në Maqedoni, sepse nuk ishte standarte, harruan stadiumin e Elbasanit, stadiumin e Shkodrës, stadiumin e Kuksit tani sfundi, qendrën olimpike të Korçës që është bërë model dhe sfundmi, qendrën olimpike Tirana Olympic Park, ku të gjitha federatat kanë qenë në lagështirë por shkallëve të stadiumit, sot janë në qendrën olimpike në zyra moderne dhe vjenë presidenti Komitetit Olimpik Botror për t'inauguruar zyrat që qeveria i ka bërë Komitetit Olimpik, të gjithë federatave bashkë, për t'i dhënë dinjitet, sepse qeveria e mendon sportin si cilësi jete, e mendon si edukim, nuk e mendon si një garë kush deli pari, por e mendon si diplomaci, e mendon si turizm, sepse ishte sporti ky, Euroliga që u bën Tiranë, që erdhe me qindra mijë vet,
Holandez që e mendoni Shqiprin si një vënd që mbjell cannabis dhe ikën me mëndje tjetër. Kampionati Europiani peshngritjes që soli me mira vet, po kampionati taekwondos që soli 1200 vet dhe shumë sportet tjera si karatea, mundja, boksi që kanë zjerë kampiona bote si Briken Calja, dhe Alban Beqiri, Ariol Zeneli, Zmir Smajlaj dhe shumë e shumë sportistë të tjerë. Por ne mendojmë dhe duam të falenderojmë qeverin për një projekt dhe mega projekt që i ka dhënë Komitetit Olimpik për ekipet sportive në shkolla, që do të thotë 61 bashki, 12 qarqe do të gëllojnë palestrat me të ri, ku do të ketë mundësi dhe një familje që është në nevoj, që s'ka mundësi, po e ka djalin talent, do të vinë në këto ekipe për të performuar për qytetin e tij. Por të fëmijët rom dhe për çdo familje shqiptare që sot kemi disa shoqata dhe shqyqyr që i kemi, por sot qeveria ka dhënë një buxhet, 5 milion dolar, ku ne do t'i paguajmë trajnerin, do t'i paguajmë uniformën sportive duke filluar nga çorapet, nga këpucët, nga çanta, nga tuta dhe nga gjithçka, si ato të Komitetit Olimpik, sepse ne duam që fëmijët të largojnë nga kompjuteri, të largojnë nga celulari, të largojnë nga veset e këqija, nga duani dhe nga droga, të afrohen afër palestrave. Duke pasur një rini të shëndetshme, do të jemi një vend shumë herë që do të krenohemi, sepse është ulur shumë lindja sot. Ne duam që rinin ta kemi të shëndetshme, mos marrin rrugët e emigrimit, po të bëjmë për vendin e tyre. Pasi është e pafalshme që në 2012 mund ta pranojmë në 91-shin na ikën sportistë si Piro Dhima, Luan Shabani, Mirela Manjani, Jorgo Xhelili e të tjerë. Po ishte një moment që u shpërbë shteti, filloi demokracia. Po një sportiste ka jetën shumë të shkurtër. 10 dhe 15 vjet. Ta nuk do pritshin sa të rregullohet shteti se jeta atyre iku dhe morën rrugët e emigrimit. Por ne nuk duhet të falim atë që u bë në 2012-ën, që një sportist si Elis Guri, i stërvitur me trajnerët tam, në 2008-ën merr pjesë për Shqipërinë në lojrat olimpike. Dhe i them kryeministit të asaj kohe, mbajeni këtë djalë se ky do bëhet kampion bote. Unë vi nga sporti mundjes dhe një mundës e njof në detaje se si do tjetë ardhmi ati. Dhe në 2010 vajtim Bulgarin, në 2010 përfajsoj Bulgarin dhe doli kampion bote për Bulgarin. Por e dini sa e ka Bulgaria nivelin kur një kampion bote merë? 30.000 dolar. Shqipëria e ka në 100.000 dolar. Ky është një ndryshim shumë i madh, prandaj kohët e fundit na kanë ardhur dhe italianë dhe nga vendet e lindjes për të përfaqësuar me Shqipërinë, sepse jemi një nga tre vendet në botë që kemi shpërblimet elitare, sportisti ka punën, sportisti ka Universitetin e Sporteve dhe Shkollën e Policisë, e ka pa konkurs, ka siguracionin, janë gjëra që në 100 vjet nuk janë bërë. Janë bërë tani, po do të thuash ti, po ti je i kënaqur me kaq? Unë jam i pa kënaqur. Për sëri, dhe do të lutesha Zoti Kryeministri, do të bëja një thirrje publike sot, kam dhe përball, nxirri nga errësira kompanitë e basteve që po glojnë, jepi ato para sportit, jepi rinis, që të kemi mundësi që me ato para ne të bëjmë qendër tjetër olimpike, për ato para të japim shpërblime elitare këtyre sportistëve, për ato para të rregullojmë ato pak gjëra që kanë ngelur në qendër e Korçës për të rregulluar ai pallat sporti dhe për të bërë ato hotel që e kemi në projekt. Për të bërë dhe shumë qytete tjera të Shqipërisë në Shkodër, në Fier, në Vlorë që është rënuar ai stadium i pallatit Vlorës me Pierre Taçikën dhe me atë nivel që ka pas basketbolli i Vlorës. Pra, ne nuk mund të kërkojmë lëmosh buxhetit shtetit. Kaq është buxheti shtetit. Ky vend ka dhe halle të tjera. Unë kam qenë parlament dhe e di se si ndahet buxheti shtetit dhe sa është, por ne kërkojmë burime të tjera alternative, që i merë sot errësira, i marë njerëz anonim, nuk paguajnë asnjë taks, asnjëri punësuar, shtetis merë asnjë lek, rinia asnjë lek, sporti asnjë lek. Pse duhet ndodhi kjo? U bë mirë që u mbyllën. U bë shumë mirë që u mbyllën, biles kam qenë parlament dhe kam votuar.
sepse ishin bërë si kërpudha në mes të shiut, kishin dalë jashtë kontroli, afër çdo institucioni, çdo shkolle, poshtë pallatit 10 lokale bastesh, por ka ardhur një moment që duhet bërë një studim, duhet bërë një hartë. Zoti kryeministër, kompani bastesh ka Italia, ka Franca, ka Gjermania, ka Anglia, ka Greqia, ka e gjithë bota e qytetëruar dhe Amerika. Por ne, kaq të pasur jemi që këto para t'ja lëm rrugës, t'ja lëm njerëzve anonim dhe mos i marim për këta të ri që t'kemi mundësi të bëjmë edhe qëndrat të tjera olimpike. Po kemi mundësi të bëjmë edhe terene sportive, mos kërkojmë thjesht i themi Erion Velis që i jep goxha para sportit. Ka dhënë mbi 1 milion dollar për të bërë pistën atletikës. Po kemi nevojë edhe për një pallat sporti. Sepse harrojmë që pallati i sportit që kemi, Aslan Rusi, është pallati i sportit i kohës Petrit Dumës. I thanë Petrit Dumës që Shqipëria ka marrë një olimpiadë të ushtrisë. Por fatkeqësisht tha, ne nuk kemi pallat sporti dhe dua ta anulojmë. Kemi, tha pallat, si s'kemi. Mori avionët, ambarit, i nxori jashtë e ndau atë pallat sportit që kemi sot. Ne nuk mund të rrim atë pallat, zoti kryeministër, duhet bërë një pallat modern, duhet bërë qendra olimpike, duhet bërë fusha dhe terene sportive në të gjithë Shqipërinë dhe ju do të shikoni në fund të vitit tjetër se çfarë efekti do të ketë ekipet sportive në shkolla ku ne po instalojmë kamera në çdo palestër dhe do të jemi live. Kemi një app tonin që do të promovojmë, do t'i tregojmë gjithë komiteteve olimpike botërore dhe gjithë opinionit publik që Shqipëria ka rritur teknologjin, ka rritur performancën sport, ka bërë reforma dhe para dy ditësh Komiteti Olimpik ka marrë dy projekte nga Komisioni Europian. Unë nuk dua zgjate më shumë se kur fillon pasioni për sportin, unë s'mund të ndaloj, po dua t'ju falenderoj, dua të përgëzoj me zemër Luiza për këtë gjë që ke bërë, për këtë gjë të madhe, sepse nuk fiton ti, fiton gjithë sporti shqiptar, fitojnë të gjithë këta kampiona dhe fitojmë edhe ne si Komiteti Olimpik që duhet të ndërtojmë. Faleminderit.